Të dashur ndjekës, sot për ju do e nis me bizelet e reja, ja ku i kam qëro, janë me bishtaj, unë faktikisht i marova i kryva punë më përpara, se dini që unë në kanalin tim nuk lejas qepas zarzavatet i qëroj në qas, du t'ju unë kohën, dhe këto bizelet do t'i marë dhe do t'i zi veçant me ujtë të nxehtë. Për këto do përdor një gisht ujë të nxehtë, gjithmonë ujë të nxehtë. Kur të vloj si puna makaronës, do hedhim kokrat, si që kam bën kokrat, do t'i shplaj dhe do t'i hedhë në tenxhere, që kam pregatit me ujë të nxehtë, dhe pa kryp, pa gjosë, se po t'i hedhësh kryp, gjithmonë bizelja është si puna e groshës, nuk zimo, dhe ju mundon kote, dhe shia dhe ngjyra ju ikën. Prandaj me punë me bizelin, sa për t'ua tregu ju, marova. E kam bizelit të stinës, të freskët. Dhe si, në këtë kohë, këto janë dhe shumë tomla, prandaj nuk do t'a pregatis me qep të thak, po këtu kam marrë rreth 400 gram qep të njoma, jo të gjithë bishtin, dhe rrisa mbaron, qepa e njom, pjesa e bardhë flasë. 400 gram. Tashti mere me gatimin e mishit, këtu kam 350 gram, i kam prej copa, gjithmon bizelja, në asë mënyrë nuk do mishk me kock, se i prish shien, dhe kur të keni, mund të bërni edhe me mish pule, po unë sot do të gatuj, edhe për njerëzit që aginojnë, se është një gatim i stinës, me vlera, me aq përbërës sa keni në shpi, sa për t'i dhonë shie dhe lezet, ju kam thonë, e kam kanal popullor, dhe unë përpunoj për ta trash këtë bizelje, nuk do t'i hedh patate, nuk më përqenj patate, ke bizelja e re, do t'i hedh një luk me mil, ajo varet edhe nga sasia e mishi që do hidhni e personave të familjes. Unë do t'i hedh rreth 2 filxhon me voj, dhe një karot, jo më shumë, gjithmonë nuk du t'a teproj, se bizelet ishin shumë të omla. Dhe si t'i balancoj që të mori dhe krypën, unë kam përdor qepën e njom, se qepa njom nuk kam bëllësin, ndërsa qepa e thad e bën akoma dhe më të omël. Gjithmonë janë dy gjona që duhet të dihen nga anvisat, tash i e lejtë nxehet ynyra, që mos më njitet pak. S'ka nevoj dhe më shumë, mos më njitet mishi. I boni dhe me presion, dhe unë zakonisht i bëj me presion, me gjitha të e kam kohon e dur, do t'a lej rreth një orë, të ka vërdiset me qepën, avash avash, pastaj, se po thuj se bizelet i kam të marume, jam të reja, rreth 12 minuta, dun që të zihen, edhe qepa dhe karota do hidhet në një kohë, po të marri pak faqe mishi dhe t'i japi aromën e mirë, gjithmonë mishi kur ka vërdiset, ka aromë shumë të mirë, këto do t'a pregatis për 3-4 persona, bëj dhe një pilat, bëhet aman si risotto, shumë e shishme, edhe me hap iftarin, edhe për mëngjes, kur ngrehen për të hëngër si kur, si syrin, pilatin e ngrofin, edhe bizelen si për me i copë mishi, ma dhe dita, janë ushqime që hajnë në çdo vakt, nuk të rëndojnë. Prandaj ju afrohem gjithmonë këtyre ditëve që të keni më lehtësira në gatim dhe në gatime tradicionale që të ngopin edhe barku, se njerëzit punojnë, nuk kanë dhe kushtet e duhura, që ushqimi duhet jetë tamam tradicional edhe me vlera. I lejtë ka vërdise mirë, nga që s'ka i mirë mishi, unë i hova 2 filxhon. Po t'i jetë në varësitë në një mishi tjetër, unë e kam ditë, atyre ndryshon, ndyra mund t'i hidhet më pak, po për 4 persona, unë e kam të mamë, në tash, që plotoj dhe me të tjera. Pashti që filloj mishi, me lëshu aromë, dhe të mblive, që që e zbosi top, ka heqë shumë lërë, do me thënë, ka dalë gjaku i tepër. Unë ma dhe i hutë kepën. 400 gram kepë, po pa bishta.
se i kejsojnë pamjen, bishti nuk, nuk blen për këtë loj gatimje, e për do për diçka tjetër, nuk e herpoj, se ka plot gatime në familje, që bëhen dhe me gjistat e kjebja, dhe i edhe dhe një karot të plot. I lejta shi të ka përbise në mirë, me njona pjetërën, si u pak kryt, që të bi qepa, dhe të atrejsi pak avulli, i muloj me kapak, e përzim vazhdimisht që dhe qepa të karamelizohet dhe të bëhet mish me mishin dhe mishi vazhdimisht ka vërbiset merë dhe shijen e mirë dhe po thuj se gjysma e punës është e kryme se një kosisht edhe zbutet. Qepa është tret, ju thash që nuk duhet në gjyrë, se shqepe njëmë dhe i hedh një lukë me mirë, janë lukë gjele me mirë gruni. E lejta shi të kavodise, pak me mirë, ja, duke e përzi vazhdimisht se ju njit mirë, e ule dhe zëtësirë, se s'ka nevoj ma, ashti marë dhe i hedh ujtë të nëzëjtë. Longu varet ma personat e familjes, unë përdora rreth 1 litre i qërek, a që kam atë i brigu, po të detë pasaj mund t'i hedhe na i pik, po e kam, se nuk trashet më shumë, do me thonë e kam të logaritme, dhe kësaj mase unë do t'i hedhe një lukë me salcë. Salcën që përdor gjithmonë është me copa domate, edhe pak pikante, atë që përdor të përdiqëm, ashtu pa e përdor dhe këta, nuk ka pse bëj tjetër argjim, e përzi, mos i idhni më shumë se e tharton, pra ndaj largova dhe bizelet, se bizelet nuk mund t'i zish, bashkë me krypën, në asnjë mënyrë dhe bashkë me salcën, se ju thash është procedura ta mamë si puna e groshës, që zihet pa gjë, as pa salcë edhe pa krypë. E njëta procedurë se bishtajore janë të dyja palët. Ashtë i lejtë të zje në vash a vash rreth një orë. Mishi akoma zi, ja shikoni dhe vetë, ka fillu me u trash, me unë pikë së tamam, është shumë në regullë, ka, e kam lënë një orë e një qëre, po thujse se unë mishin e du të butë, më zbutet komplet, po t'ishte me presion, do kishte gjysmën e kohës, këtu kam zi bizele, që u thashë, i kam lënë me ujnë e vetë të nëzitë, si që ishim pak kryp, dhe shisa pak baraz me bizelet. Gjithmonë duhet i leni në ujnë e vetë, sa të maron procedura e mishit, që të mbajnë gjyron e bukur. Ja, tamam, bizelet të freskëta. I kulloj mirë. Ska nevoj më as t'i laj, se i kam lanë më për para. Do t'i lej rreth 10 minuta tashi, njëkohësisht do t'i hedhe dhe një tuf koper, koper të freskët, më pëlqen shumë bizelja me koper, jo me majdanos, po me koper. Kjo ishte dhe, ky ishte dhe përbërësi i fundit, në me thënë koperi, se duhet gjithmonë në valët e fundit, bizelet janë të bëme dhe mishi gjithashtu, tashi, vakti për më, u maru, thash që janë gatime edhe për Ramazan, të marrë dhe vlerat e zarzavate, janë bizele të fresta, ka ardhë pranë vera, prandaj duhet i kthehemi dhe në stim, pak një dorë që bëna unë, po janë busha të nxjerrin për 4 persona, ha u shqyshëm edhe një pilaf, edhe kalon edhe iftari tamam si që duhet. Ja dhe gjela, për mu ka maru, e shikoni dhe vetë, është trash ashtu si që duhet, nuk mund të trash është do të më shumë, se ka dhe milin dhe duke e lënë më shumë, bëhet pas ta qullë, këshu që ka masën e duhur,
dhe është një vakt I plot për 4-5 persona, është shumë në regull. Pashti do t'alargoj dhe unë, na bëftë mirë dhe ne, gëzuar dhe ju Ramazanin.